LSDM i respekton marrëveshjet e koalicionit. Këtë e tha mes tjera shkryeministri Dyma Dar Kovacevski, i cili u pyet nëse do të respektoj marrëveshjen mes Ali Ahmetit dhe Zoran Zaevit, që në 100 ditët e fundit të kësaj qeverie, kryeministri të jetë shqiptar. Kovacevski thot se kryeministri do të kryej punë teknike. Premier, ko ishtë kjo bauva tehnička uloga, Kjo rreth kryeministri që do të kryej rol teknik do të ndodhë në fund të vitit të ardhshëm, do të thotë në 100 ditët e fundit të kësaj qeverie para zgjedhjeve dhe jemi të bindur se në zgjedhje që do të mbahen vitin e ardhshëm, ne do të marrim mbështetjen e qytetarëve dhe përsëri kryeministri do të jetë nga radhët e LSDM-s, deklaroi Kovacevski. Kryetari VMRO DPMNE-s Risja Mickoski sot refuzoi të përgjigjet drejt për drejt pyetjes se si komenton deklaratat e zëvendës kryeministrit Artan Grupi dhe ministrit të punëve të jashtme Bujar Osmani mbi idenë për kryeministrin e parë shqiptar. Mickoski tha se VMRO DPMNE-ja kërkon zgjedhje të parakoshme parlamentare pa marrë parasysh se kush do të jetë kryeministër. Javno podadovme rak za predremeni parlamentarni izbori. Për zgjedhje në maj, jeli të jetë dhe pjese e pare qërshorit, jemi në dispozicion, me njëherë, nuk ka nevoj për qeveri teknike. Moliver Spasovski, si minister i ministris për punë të brëndshme, me këdo qovë që është atje kryeministër. A do të mbetet ky, a do të vidi kusht tjetër dhe kështu me radhë. Me këto minister të financave dhe zëvëndës minister të financave, me këto minister të punës dhe politikës sociale. Ja kështu si që shtani ne jemi të gachëm të shkojmë me njëherë në zgjedhje të parakoshme parlamentare, tha mes tjera Mickoski. Kryeministri Dimitar Kovacevski derisa komentoi kërkesën e VMRO DPMNE-s për zgjedhje të parakoshme ka fundi majit apo fillimi qershorit, deklaroi sot se çështja e zgjedhjeve të parakoshme është çështje mbyllur dhe se zgjedhjet do të mbahen në afatin e rregullt. Çështja e zgjedhjeve të parakoshme është e mbyllur. Zgjedhjet e parakoshme nuk do të ke të zgjedhje të rregullta. Çështja e kryeministrit shqiptar nuk është diçka e re. Kjo është kumtuar në pres konferencën e përbashkët të kryeministrit të asaj kohe Zoran Zaev dhe kreu të BDI-s Ali Ahmeti. Për dallim nga VMRO DPMNE-ja, LSDM-ja i mban dhe realizon marrëveshjet me partnerët e koalicionit, tha Kovacevski. Kryeministri Dimitar Kovacevski tha se pas rritjes së pensioneve për 8.4% gjatë këtij muaji, pensionet do të rriten së rish në muajin shtator. Kovacevski thot se edhe në shtator pritet që pensionet të rriten për rreth 7%.